Vitore Metaj Stavileci është sulmuar të hënën fizikisht, por shkonte në drekë me bashkëshortin Bleran Stavilecin për të festuar për vjetorin e martesës. Po DK thotë se sulmi u bë nga kriminalet e vetëvendosjes dhe se sulmuesit i kanë lënë një porosi Bleran Stavilecit. Kriminalet e vetëvendosjes kanë sulmuar dhe rrahur brutalisht bashkëshortin e ministrit, kolegut dhe bashkëpartiakut tonë, zotit Bleran Stavileci. Dhe te kalim të kësa ngjarje të rëndë, qartazi të porositur nga grupet politike kriminale, nga njerëz që duan të helmojnë, e shkatrojnë shtetin dhe terrorizojnë familjet e çdo kujt që nuk mendon si ta. Ismaili tha se kjo ka ndodhur nga se Stavileci kohove të fundit ka qenë kritik ndaj mos punës dhe keqpërdorimeve në komunën e Prishtinës, si që quajnë ata nga zyrtaret më të lartë të vetëvendosjes. Kurse pas sulmit fizik, Vitore si është thënë që t'i përcjell porosi të qarta Blerandit, duke i thënë që të mos flet më, se ai ka folur shumë dhe se të shohim nëse ai do të flet pas këtij veprimi. Ndërsa Blerta Deliu nga ky subjekt tha se ky sulm tregon ideologjinë kriminale që ka vetëvendosje sipas saj. PDK ka kërkuar nga organet e drejtësisë të merren masa për të kapur autorët dhe sjelljen e tyre para drejtësisë.